lëkuris, i themi bashkis, i themi qeveris, nuk na bëjon. Duket sikur janë pamje të shekullit të kaluar, por me këtë situatë përballen çdo ditë banorët e fshatit Blush në Kolonjë. 40 kilometra larg Kolonjës, në rubinetat e tyre nuk kanë pik ujë që nga korriku. Madje edhe në atë kohë uji vinte një orë në ditë. Herë me çanta krau e herë me kafsh detyrohen të mbushin ujë një orë larg në lumin Osum. S'keni ujë. Vetëm mbushim në Osum. Krah. Kemi ai vas, kemi, kemi. Nëse edhe të mbledhe po të tërë. Të fshati atje vetë. Tërë fshati atje. Dhe madhe rast të kujtojt një, dhe në bashkia të të asrindhët, po ja ku të thonë djedhjet. Po, i nga problemi i ujët njerë, sa s'ka ku të vejme? Mbushet në kra. Ujë me e mbushim dhe ma tanë lumit, ma tanë lumit. Tani urë së kemi atë atje, por anëshirat e nga bezvendot se këtu fshati të nuk ka asë qesë. Kjo zonjë revoltuar thot se nuk ka ujë për të larë rrobat e fëmijëve. Ja, lanë rroba këtu, si thua ti? Ku lanë? Ja. Ku i lanë rroba tua ti? Lanë rroba të mira në pustë, putëve mineve. Njëri halet për ujë dhe për doktor, po të ujë që do. Sa të vështirë kemi këtë loje tese? Shumë të vështirë. Për vota dina e kërkojnë ata. Vota dina marë i shumë, po kurë nuk bëjnë. Punë iqë. Ja, kam djalë në shkollun, ku të vetë të lejë robat e djalit? Bashkia Kolonjë me kryetar Erion Isajin ka premtuar disa herë ujin për banorët, por një premtim i tillë nuk është mbajtur dhe me afrimin e stinës së dimrit situata pritet të bëhet edhe më rëndë.